çfarë thash unë fillim? Kur ta kujtojmë Zotin, ta madhërojmë me dashuri, me respekt, se i takon zërë Zotin gjithësisë para, sepse çdo të mirë e kemi dhuratë prej ti, po e bëjmë këtë kur jemi me gjitha të mirat, o Zot sa vlerësohet kjo. Nuk e ka pas vështirë që në gjusë i madhë gjithësisë, si neve të na bojnë formën e robotit, e të rishim gjithë ditën të kufalë. Bukuria e krijesës njëri është që ka shumë alternativa për të bërë. Mund të vitë falet xhuman, e të ndëgjoj ligjëratën, e të ndjej Zotin e gjithësisë, e të lej çdo gjë për të ardhur në xhuma, po mund bëj edhe të kundërtojnë që sot thot çfarë xhumaje e çfarë Zoti dhe të bëj çfarë det dhe ta nënvlecoj çështjen e besimit. Në kohën kur je mirë dhe ke mundësi të bësh shumë gjëra tjera, ti vjen në xhami me dashuri të madhe për Shëndjusin Suprem, atëherë dije sa i sta haron kur. La yadhillu rabbi o la yansa, Zoti kur thot nuk haron.